Përshëndetje njerëz, unë jam Krenar Lloti, jam nga Gjakova, me profesion jam fotograf. Arsyeja pse ku vendos me orën dorën më të mirë është se më pëlqen me gratu. Si i ri, domethënë, kum përzi brumin në shtëpi, përpite, po kur s'ja kum qalu me allo sakt, ku punu një kohë pak, ku zhë një, pra sot ta përvoj, ma shtalë dhe mëj me fitu, nuk i di. Përshëndetje, miq të mi. Tani po vazhdojmë të marketi, duke një vetë produkte. Sot kom vendos me përgatit sallat pulës me sur. Po lëp ka amerikanski. Sot kom vendos me përgatit sallat pulës me sur. Edhe për mbëlsin mbetet sekret. Shihemi. Po ardhëm të marketi. Policëna, polica po do më falni si. Po, do vazhdojnë atë pëm, më shpojë. Përime, të përime, të falni se pëm, thash. Na vinë pat ligjëra, gjuhën nga matike, pat ligjëra. Ja, pra, pat ligjëra, të hop. Fala, Vishlova. Sa pat ligjëra. Do më thonë është bugjeti limituar, për atë arsye duhet të kemi kujdes, se këta ishin pak ta ma shorë. Ta hukën të kastravecat ose trangujt, si i themi në që mund tonë, qenken. A, trangujt, 2-4-9. U hyp hekri, u hyp mil, u hyp sheqeri, të mundon pa të gjona në rëveta, shkuj me një spec. Spec i pa djek, sot kjo, qepa kuqe, koma shumë. Djekësi, edhe është ma kalorike me sot i, pra po vazhdojnë atër, ato i lam mi mot, përshka këtë duhet mi mot atjet e voga, ta është duhet me vazhdo mi marrë mi hopla, edhe mi këshu i do produkte që ja. Pra, këtu e në të produkti, mish i bordh i pulis. Opa! Marrë një bicupa, përse që dole se duhet të vëstofit. Ta po hajshin shumë ishin të rbiona, pa, si i vrejta, mura të smuka, disha kryu. Një smala. I më duke më rëshnje, këshyëm hopla. Po na e kena një farë kushti që e kom diskutu në fillim. Që ke kopë, opa dhe një, opa dhe një. Shtë dyja. A marëm një vajlirë një, ha? Okej. Po, subat janë kroate. Ta kroatë, dhe më thonë janë si kërvlazën tonë. Ka shumë kosovarë që kanë luftu e kroatësi. Kur serb, do më thonë njëjtë në kohë kanë bo lufta me, mas e kanë zhvillu këmaj. Do më thonë, kuer për jetësi, serbëve zë bëmja o morë. U vëllëvoj, se vojë në vinë përshkak me përgjit, u e flepe salët. Pra një buk duhet, zakonisht duhet më bo brumi, u qitet në susam, bo në api marën bukën, përshkak të e në kushtë të shpije. Pra, do më thonë, une, pasjen, ka që e kam shumë kuzhinën, po pata qef me kanë du, se e pash atë, e pash të më thonë që o dalë konkursi, unë përpare e më konë një farë kuzhinjerë, po ta shmo të plakët të rakotë. Në morëm edhe jakullurë shukullatës, përshka që du me i bo një specialiteti që shala në buhet më sporë. Doj marëm pëmë, po do më thonë një më gashot që e këmë harru, salat gjellë, një sot për shumë. Plus, do, dhe leshtri dhe në gjuhën tonë të dashur. Për duke të sërbëve, kuar për jetë, kina vendu së kështu. Njurë, tërë, më qurë, tesh, edhe në smin, ble, tëmbe. O bo, asë një në smin ble, vazhdojmë. Shi, ku vo, shi, ka bere qëtë. Pra, së rëthujem prej marketit, do më ponë sandët, sinqerisht janë shumë shtrajtë. Më 5-4 persona, ama që kejë sfida, më përmë më bodi shka. Ja, kuja kom njësë mi ble sandët, në distruktimi do më thonë të i ble produktet, u konë një fa sfida, a i ku marrë këtë sandët, a duhet më këty dhe herë, a më i mja dalë me kohën, përshka e kënërmaj se ta është uafrëke ora, vishin
konkurent tjerë, për të cilën nuk i kum gjoft as njonin, as e disha kush për më vjen, po, shumë ja dola, më market ja dola, nuk isha gabu kur gjohesh, gabimi ja më konë që si kum shënu, normal se i me e të mi shënu budolla malme, po nësë si më konë budolla se e disha për avrësi, se më karaja 2-3 herë mi bo. Shikus të ndërruar, faleminderit, mirë si kënjore në hengun tonë familjar, pra, vazhdojmë, ta është që thash ma herët, këmë përgatit salat pule, një sup, edhe akullore me lëllështu i vërë. Ta mjallë për mi dhe ca lefija. Vazhdojmë. Mas pori, e marri, e marinuim, të më thonë mishin e pule. Mishin pules duhet të jetë i prejrë fleta. Se ashtu, me pak në mbon kuleta. E rejmë një hemje, pra vazhdojmë. E prej mishin e bulës e marinojmë si që të e ka ma heret ast e një produkt nuk existon në kuzhinën time që duhet të jetë sërb sa ma shumë popull mu dhe disu mu bo zbashku armikut mi bo bal si në ku kuru që këja jon që lirin tare i bëri bal dhe na dhe ma thonë mishi ku më ku një pren pjes me copza ma të vogla. Po përshkak mësë më thonë mësë afje e kjo e gjakullore ka qitë ma pak, ka qitë ma shumë, unë ju më shigu e shumë njështë. Po më thonë tash që pishini që bëj. Arsyja pse e bëj kështu, edhe tash e përzi mishin. Mishin duhet sa ma shumë, në majtë në bëj edhe në vege. Mishin zakonisht të kërë e marrin në për, si që e kom po dhe të restoran në kësim, e marrin të ngrin. Këto e patën fatin që ke ma i shkrin edhe e lam pak më shkri edhe dhe du me pas kujdes që mishi ku të bohet me veget në smerat di ka veget ma shumë se mund të apet si apet edhe vegeta mi bo ma të gjel na e bojna salatën salatës nuk bën me qit as ufull as vajlliri as kryp parësye se kur t'janis du më thunë salata jeshile mi marë uflën ose krypën e vojën bashkë, mi thitë aja bohët që i më punë shumë vjetër. Për këtë arsye në alojmë, e preskujmë nëjë, e lojmë pak, e prejmë salatën, e mas në ku vjekë kua kur të vijin, do më thonë kandidatë që kanë marrë këna mi pritë, qatë kua pak para se më ardhë ata do më thonë rarën të saktu, një shala nuk vanohën normal, na e prejna do më thonë salatën, edhe e lojna gati, faktikisht e prejna po lojna gati edhe ja qesim vojnë e uflën e këtu. Mësë më dukë salata vjetër. I marëm domatët edhe i lojna. Qëto edhe një të nxire. Përshkak që kina mjë bo dhe sukën, lojme edhe të nxire. Domatët ju mundu mi marë ma freska. Përshkak që kandidatëve një pëlqy sa ma fresk më konë domatëja. Pa bishën edhe vetë. Këto janë këpurdhat. Pra me këpurdhat qëtërët kena mi bo për sës. Këpurdhat është mirë mi pos, naturale, mi ditë ku i ka në ledhë. Se mund dhe dojnë pur magjike, nuk o mirë. Se ma dhe vidja risin e kjeshin për bolata. E zbën. Në më dhe njën këpurdhat naturale që bojnë për ushqime. Këpurdhat zakonisht duhet të qetë italian. Për veti. Nuk o që... Ndi shumë e shumë e gatu. Po pas ta provoj helmë, fatin, ose helmajnë e kanë, ose ja ku ma shumë, ndi shka mund dhe bënduat. Me këtë rrëth, e gjerë rastin, mi përshëndet co shukët mi, cilin, i ku ma shumë ushqimin tamë. Kom një djallë është i suareke, shumë djalli mirë, djalli shpis mirë, familje e madhe. Po, është pak dëmel, nushqim. Ka qef, mi mësua, vidhët dhe të shosha dhe vëne të këtë bënd, po, me hi me përgatit, t'i ka ma problem, pa. Erë me s'pja përmenë, sa e si t'ashe në të e di kush jo mëne, e shkush është taj, që jem do përmenë.
Shtu pra i ku marë për arsye se mishit, të më thonë mishit pulës hoplës, që e qes kena mja qitë, të më thonë edhe dark kurva. Pra shikë kësë të ndëruar të darkës më të mirë. Tani është ai momenti cilin, të më thonë, kena me përgu mishin pijatë kryesore, salat të pulës cilët kemi. Salatën e pulës, të më thonë, nuk duhet me pas shumë vaj. Për shkak se ka vaj ulliri, e për qëtë arsye do më thonë e i kena lënë të marinuar me vegetë dhe vaj ulliri. Besoj që kom një pëlqy, kush do ka, edhe pse kësaj here kanë qitë mu kandidatin e por, po, qa me bom? I pori, pa në e të fitu si pori. Pra në këto momente, pasi që mishi aty kër përgjibër, ma ka dole se që ne me nguem ose me nduan muarrim supën, të më tonë e kina qitë katër gota ujtë supës përshka që jena katër personë, ja? Pra ta shenë ato momenti ku duhet mi bo dhe përzimin e salatës që i kina bo bashkë të krejt. Ane i kina lënë mishin të bo edhe supën. Mish ka me, do më thonë edhe t'i ata fundit. Inshallah nuk na vanohen edhe kandidat për shkak që më do t'i tof. Stresi më i madh ku ja kum nis me gatu. Se normal, ishim kushte shtëpie, vëke diçka, e shihë çogat mungon, ndaj piron ose ndaj thik ose diçka, po me çato elemente të shtëpisë që kisha, u mundosha sa më shumë edhe më shpejt, edhe më dal sa më mirë. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e emisionit Darka më e mirë. Unë jam Vesa. Me profesion jam infermiere e që gatimin e kam thjesht si pasion, për me cilin gatuj përmes e familjarët e mi. Përshëndetje, unë jam Pastrim Aliqi, Masterchef, dhe më dhe me kam të krymet Masterchefit tash në kitë vitin e fundit, 2022, edhe punoj si shef kuzhine me një restoran Gjilan, restoran Planeti. Kemi ardhë sot, sonte, me po konkurenti poshtë që nga ka përgatit. Përshëndetje, unë jam Fitoria, jam teknike e farmacisë. Unë gatimin e kam pak pasion, po pasi pash edicionin tuaj, ta shaj ta provoj edhe unë. Edhe ta shojmë që nga ka përgatit konkurenti i radhës. O, përshëndetje. Në Roma. Si e, a e mi e në Bastria. Mirë se i vëgjetëm. Një më rama, si e një mirë, Fitoria, mirë se ju gjitha. Përshëndetje, si e një se të venani krenari, mirë se erdhe në banesën tonë të dashur, kjo pra banesa. Momentin, do më thonë që unë gati thuj se ishe në përfundim, kërë ka trokit në derë, nuk e kom ditë mas pari që kom e posa dhe kandidate, kom e nofë që kina më konë 4 djemë, po, u konë ma mirë që në konë dy femna edhe dy mashi, do më thonë, kërë në ardhë të kandidatët e para, i konë pritë kërë konë po atë dytin, do që amës më vjetë dhe i treti, do më thonë kandidatët i para, dytë u konë femna, kërë u ardhë i treti, kërë më ka dalë mashkë, do konë pak që i më gëzu. Edhe, normal, së dhe që apën vijin tri femna, ta shtë logajt e ku të bon tri femna, bashko ma ndryshë mua beti aty, se din me kritiku ma ashtë, për pak normal, se ju bja ma shumë kushin se neve ma shqive. Unë okzova që erdhë ma shkët, po ma se mdull ma ketë se dull krye kushinjerë. Po më thonë edhe ma ketë se këto dyja që erdhën ma heret, po me gjithë se e kish një plus që unë njoftëm.
Përshëndetje, mirë se keni ardhur në spoj. Unë ju shumë njoftova, jam krenari. Me profesion nuk jam unë kuzhinier. Faktikisht të bëj fotografin, po kum pas qef me kanë të dumi, provu vetë në sfid. Ok, shumë mirë, mirë ke po që e ke provu. Unë e mora vesh që një kuzhinier në pas kemë përpara. Ta shti na kena me provu. Ta shti na kena me provu. Ok. Edhe me pas se shka ke përgadit edhe qysh ke përgadit. Qika ju? Edhe ka zemë, në shka rrët veti të shruj. Unë jam Vesa, me profesion jam infermiere. Edhe unë, si kur ti pasion kuzhinën, edhe unë të isha me provu vetën pak. Pse ju me një emision televizor, shu që për provojnë? Unë jam Vitoria, jam teknike e farmacisë. Kam pasion kuzhinën, po jo qashëm, po kom desh me sfidu vetën. Ok, pasur. Për ty? Unë, me të vërtetë, unë punoj ka shumë vite, ndikon 35 vjetë provoj, po është si sfidë më balafaqu me 3, me këto vajzat e rria, me profesionet ndryshme, vetëm se këm pas dëshirë me marë pjesë edhe me pas se shka po përgaditin, generata e re, shka kemi përgadit na generata vjetër, edhe vështirësht këm pas dëshirë, unë e këm pasione, profesione e krejta. Më thonë që 35 vjetë punoj në gastronomi. Unë pra, ju sërvej pjotën, unë sup... Më sotot ka da ga dalë... Ja, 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 Po ne se e s'ka lidhje. Supën nuk e kom? Jo, s'ka lidhje, se për shumë ishtë ashtin. Kjo ta por, kish pas me qenë supa, cilin krenari e kish djeg. Se një maj thjesht në botë edhe me djeg. Krenar... Supa ka qenë pjo ta por që ka pas me na servu krenari, po fatë kish cisht ju kish djeg, që është një san supë shumë e thjesht. E në supë ka dështu në pjo të në parë. Supën do më thonë e kum qitë e kum bu gati i krejtë. Po gjatë kohës unë sa e më konë të përgatit të mbëlsirën edhe mishin, këmë harru supën kretë edhe ishë këmë pas djegë, edhe pa tala supë aty, po mërë dhinatë mjë avqitë ato kandidatëve, se disha që fillë të më dhonë kësha pas kritika, jo shia ethë, jo shia keqe. Masrej, për ndryshë e përveç që është salatë dhe pulles, nësë tu t'ja si produkt sërbë në to se kokë. Okej. Se i nga mundumi nërgu produktet e sërbëve. A t'ju gazoj përbërë se t'ju dënë mikëshirë vetë basë përmi qëllu. Uj kena. Po... Nështë të shrej që dënë. Të shërbe edhe ujnë që të shrej. Nuk ka lidhje, këto po për shumë, pra fërsisht, po është mirë edhe ti me naj tre guma si ke përgatit vetë. Isë është problem. Për shumë, normal, na du mi me gjyku drejt. Po, ja, ja. Po, qësh po doket, me se se jera por për tyje, dire t'i kone ke afru. Absolut, ku gjo personale s'kena, ma as njone, normal e dje, vishti ma do pjeru në ashtu, faktin. A me ta kesh, a me ta livdu. Që është dështë? Unë e dhjo me. Ja, ja, s'ko lidi. Ja. Me stamin. Okej, do më thonë salata, si që pishin një ka mishë t'pulles. Hopla, këpurda, salat gjelbërt, kep nërmaj salata, domate edhe trangë. Oshtë të marinune me veget, me vaj u liri. Edhe veget i ke qita? Po, mishit pullet. Okej, a mishit pullet, mishit pullet, s'me nëma që salata. Ja, mishit pullet, ja. Salata nërmaj është të bune me vaj të linit, me ufëll. Normal ti, këta në ke qujtë për shemë salat pulles? Po. Okej. Tofu e se e materi, jo si... Shko lidi, po normal se ajo që ta përbërës e ti ka salat pulles, mishin, salata dhe është me sas e të këpurla. E në ta shabë, di hajmë shumë. Në këto i ke marinu me vaj u lidi? Po, me veget, në kryp nuk ka, veç hopla nërma, këpurla. Okej. Kështu... Po do këtë si... Po du me thonë si fillestar edhe pa përgadit asë një herë në restorane, se anë e në me ke bo dedikon. Ta provojnë? Po, provojnë. Që të një, unë i marrë hajë, bo një, ah, që shdojnë njësë, bo njërë.
shembull unë dona me gjyku si jo profesionist, po si adhurues i kuzhinës. Po. Se shtashti me fillu me gjyku si profesionist, e kësaj lamie, për shembull pas kone kolegi jemi, ma ndryshi, po si fillestor, se më mërgoja. Si fillestor, po më pëlqen, kjo i marinume është mirë. Salatës nuk i këm qitë krypë shumë, marësia është për shkak që krypë normale, sërvoj më ofër, ja qëtë vetë sa të dush. Është interesant për shemë nëse njerëzit i kanë shijet e ndryshme, do më thonë të krypa. Dikush thot, pa, e paska mytë krypë, dikush thot, si paska qitë heqë, ajo, për që ta për shemë, gjdo kënë restorane, e mani nujnë sa ma pak, me lëmisat e ki përpora, dërë ma shumë i... Mësë i fidelë Nise hopla nuk e du qa shumë, po prap mirë. Mirë. Paj, une mas fori ku të si, ku më vetë une edhe këta produksionin, po më thonë që ka në e kush alergji. Se edhe në porë, nuk e di, ata më kanë thonë që ju, se përshkak që kurda normal nuk e qitet, nëse dikush ka alergji ose dishka, për që të arsuj i ku më qitet edhe kurda. Normal me, për që jam në prostorone më një atë vonë edhe kam përmbajtjen aty shka përmbajtjen. Po, po. Ashtë ku i alergjisë edhe që nuk i dënë dikush, për që jam më shku në dhe kurda, sos, veget, i kam të këtë përmbajtjet, edhe mësafiri si mësafirë të dvële, që to mësma qitë mu se une si jam alergjik ose sene. Po kryesore shihen që doni edhe pak bukë të nxehtë e keni, është me edhe kjo është e bukur pak me vaj ulliri edhe kafe. Gjet është e rreshtë. Okay, normal shkon kjo bukë me sallat. Zakonisht bukën si lloj fitila me brum kështu normal, po. S'ka lidhje ti. Ti po di ke shumë ka kuzhina pra. Ja. Edhe më punë këtu masë gruaja më shtet gjatë më përgatit në shtëpi. Vëllai dhe ish për gorë kishte. Basur e lajte në s'ma borra, shkallam. Jo, s'ma bëjt qefi, jo, s'ma bëjt qefi, po... Unë të regova me përvësionist, o s'ke tjetër sen, po si fillestore, si dëshirë që i ke bo, shije në kohë të amana, po kuptan, s'po thom që i s'po duas me ta borra, fshas, po shije kështu rukë është, as në kohë të e për shumëll e marinume, o është të konifar shije të amon, sës i këpurda me mishë pulles, do më thonë, po dhije shka E pjekë të është mirë, nuk është shumë, pak në është, ma pak të ishtë me pjekë, po në normal në apërtisit. Mëse të unë që vishë me basëri nga fullë, në apërtisit. Po dhe në fillestar, si për ti. Masë në profesionit. Allo i në basëri në pjekë. Nuk ti me gjipu si profesionit. Ka të përgatit, në është të vërtet që ngehi, tu o bu gohëti që atëm. Më përvejti nuk o që unë ka shumë bu ngiva, tu o po, tu o bu. Ndodhë që shkam punë edhe këthej është restoranit pa hunger, vjen dhe shpia një bukë. Se që është për, habitesh, erna, sene, edhe vjet pa hunger. Te provua ka krepa jo? Provua te. Edhe u kry emisionit. Kështu, krenuaj dhe më thamë, këm pëllu kamerë. Edhe paka shumë i kumë po, për lukëtën që është bëhet. Normal, nuk mujë qënë përqenë sa ta mi po që shumën bëhet. Po më karo më punu ndo vend edhe... Po është interesant për shemë se përpora ma pak ka pas restorane edhe tashti ka shumë restorane, shumë kafica, servuj në shime, veç me dalë me ongër edhe mi po mësuesh. Pak vynë, dhe më thonë veç aje marak me punu në kuzhinës e pak vynë dhe më thonë me punu edhe më rrinë shumë shpej. Se ma erët për shemë në gjenarat dhe të duna u konë ma problem, s'ka pas shumë restorane, ka pas gjelltore, se ende restorane kështu familjore, se ende s'ka pas tashti e gji full ka të shkojsh. Edhe është ma letë. Se e shetë që shpërgaditet me recept, kada ka dalë, pak mund masi edhe e bëndë shumë mirë. Shumë shumë të të në përnu, basërëj për shumë të shakon të dimë, që të shumë kështë bërtit në gjithë salatë. Vëllaj, ju më të bërtit, po këtë kisha mytë. Po të ujo, basërëj se. Me paskon të dimë si jemi, unë stashtë, unë stashtë, apëdo me gjyku. Si profesionista? Si profesionista, si, dëmëdhonë si... Dëmëdhonë nga prati basërësit ka basërija. Shatë gjallë basërija, ka përnë me busur. Unë e po thëmë drejta... Si kontrate basërisi. Limo. Unë e po thëmë drejta në kompos qep me mor pjesë, vetëm se më kanë dregu që i ka, për shemë, dhjën 3 e sene, vetëm për
me bisedu, me po, me asi jasë për diçka për garë, për seme, po veç me provu edhe me tregu edhe juve se qysh shka përgaditet edhe qysh përgaditet do sene. E kur të venit e one, e shene të ane. Shka është përgaditja? O ja, s'ka lidhje, se është interesant për shemë, nuk ka lidhje sa përvoj ki. Se pja ata e ushqimi del qatë për qatë, vjen një parë një parë mendimi, dhe del edhe dekori edhe krejt asene dolin, në plan, e, imaginon edhe e dekoran e qatë pja ata. Mund me ndohë për shembol, donë me bo diçka të mirë, nuk dele mirë. Si ta ndryshoj, ta një qëtë për shembol pjo, donë me bo një dekore me dole mirë, e qëtë zdele mirë, ta një mund me ndrysh. Këtë kime prish, si rrugën kur ta hopsh e kur shërsh me gjithë, su në gjonë më heqë. Marru me bo bide, dele të alë palacinta, Shtu që... Mirë bolë, të jetë. Mirë bolë. Qështë po të me rapar, shumë mirë. Që e rapar? Po, së në shpiju të mbohu. Po, e kështu për atë misjal. Po, da. Për që amë si, si vogël, a ke pas, a ke dishtë kuzhinën, se për pora, kam përgjit dve, për që amë dve. Minjone, për që amë kërën kërën i vogël, në kom pas qaf vetë mi përgjit, ata më i kom përgjit mirë. Për që amë, dikush e zanë shumë e thjesht, omlet. A i bëjë omlet të vje. Po, dhe me shku me unë kërë me një restoran, ja i thojnë shumë, ja i lojnë pa pjekse, dhe jo ka gjdo sen që i përgatit e ka një farë, thujnë plesh një farë manoje. Edhe ato e ka një farë far punë. Faktikisht jo dhe i vogët, po si student normal më karo, së në bëjt gjako hovë, së më karo me najë për shtinë vetë. Edhe i më do është vetë me përgatit, po kuptonë se nuk është, se kena asti standarde, si më thonë, normal. Ate jeto, kredi ki hazën me dole më hungër. Edhe mi po standarde, mi shme dole me hungër, të gërditën një. Po, është dhe ditë jashtë. Nuk mund është gjithë jashtë. Ajo mund është vetë me përgatit. Edhe pse punoj në restoran është mirë me përgatit në shtëpi. Restorani duhet më dalë një herë, na jera për shef sene, po me ditë dhe sene në shtëpi. Mund ka ndodhur për shembull studentë në medicinë, kanë pasur në zonë se kanë pasur i thonë, është mirë me punu pa kuzhinë, kohën e lirë për shembull kur je studentë me punu 3 orë dikon në një restoran. Po që kush kush në restoran dhe çka me lyp. E mos flas më se ç'i për veti për shembull mund të ardhmën, të vijnë për kuzhinën tonë, për familje, për gjithçka. Se kështu është shpi valla pak problem, se sa isha me gatu, për së vërë, ne i bua një sanë, 7 pjata dusha mi zhli, për mi bua një vojë, për këta një këtar të shpijës. Edhe pak gjakos, aty më smarë gjithë shampën e vojë, kësi. Oshtë interesant se, oshtë interesant për shemë dhe në shpijën i për cjeli, për shemë shumë gro dhe të familjes të emër, shemë nusën të emër, se ene, kur përgadit, edhe thomë, tu përgadit, tu i pastruant, tu përgadit, ata përgadit, përgadit, ne mushin plët të atë pjatë, atë hajde me hongër, tani mulle milioni i orë, tu e përgadit, tu punu, tu përgadit, tu punu, edhe kush njëna ka, dhe më thonë, gjdo për herë, tu përgadit e shka, tu i pastru venin, tu punu, tu përgadit, edhe në fond, del 0-0, del pjata, në tavolin për shemëll, familje se servan, ka e ki pastër. Po, normal, A koha do e bojnë atje, tani një 3 orë duhet. A tash maqinë, a tash maqinë për gjujnë, tash u bojnë kalaj. Gjujnë maqinë një hapë. Në... Ha, vazhdo më hati më sonë atë në bise të bujnë, një hapë për bujnë. Po më në mund, ju kur gjo. Po më bëllqen. Po ngoj, po marë mësem. Ta është ti... Jo, të sëpësi da kërën unë vazhdojmë edhe desertë mi, po nuk është problem. Po pak edhe për servimin, për servimin, për qena, është dur, pjata, se ju e dini ma mirë. Okej, okay, mas vetë, njësë atë i dëmonë për sërëve më falë. Po, se ka në e që mirë, e në e. Ja, ma që parë. Shka me po. Ja, falë, falë. Po, e që po, ja, falë. Me që pjerë më në të kisharë më në qëtë. Ja, për. Oshtë interesant, për shemë, sa i përket servimit, normal që ma heret, do më në kuën e tona, kur këna punu, se ruën si pjata, kitë grumëll me një vend, ashtë ja këni bako që njëre në prostronet të mira, për shemull, vish mes pjates, një dekorim shumë të vogël, jo për shemull, që këtë fletë marë ullë, më kuptonë, shumë është e mojë, se nga s'kina shumë i bu, edhe një dekorim të vogël, veç me konkreta, po të po foli profesionet që shërbohet, më thonë, sa ta me ka veç, mishi pule si veç, edhe sosi veç. E ta është ti, kombinuhen ma mirë, që do në kombinu mirë, po du më thonë mirë profesionale. Edhe shkojmë për shemë në restorane, pjata është kaq, në mes një ushqim, du më thonë... Me pas mundësi me përzije. Po, me pas mundësi edhe më dokë ma sa ma mirë. Kështu që për juve, që përdojnë? Mirë, so keqë.
Po menaj, one. Unë vetëm të ndeshta me tregu për restoranet që servohet. Po, që se ke pasri ato shërbën e personat të ma luksoze pak? Normal... Që se në shumë ma pak ushqem, ose s'po di... Pjata ma e modhe ushqimi sa ma në mes pjatës, ma pak ushqem, po... Edhe do këtë edhe ma bukur, edhe pak... Përsy ma mirë, edhe... Po më borë qëta që pa restorani, se ka përshemë restorani që aty e bën troq edhe i gra, borë pa restorani... Po... Ashtë... Qëpar kategorie, se janë kategorit ndryshme. Vasi ja kryve ju halë ato unë nga bëdë një... Një vërdo një halë, më sigur... Unë s'ke shumë mundë se me të vërtet e kësha hangur të përshije, e kësha fshin pas... Ma e kumë... Këti kam një mësiv e kërës... E unë e teka e thash... Unë fort nuk zgjede heq në shem, dhe më thonë... E du shumë ushqimin, që ka të mqeq, unë e ha... Unë... Unë e që shumë kuzhinjerë, unë e nuk zgjalli, shka të më qështë ha. Asën që i hahat, e pëshin. E së më jetë me kritiku se jam shumë ha gjithë shka. Jo, ja, normal është pak me vanë, arsye pëse më smi bu shumë se normal gjuhet, nëse nuk ha. Ta është na du një mënu dhe ato që se ka, për shemë. E se për shemë kur pëndë me një, për shemë 5 gangë, 6 gangë, shkom pi supës, para gjilla, tani shkon një post e vogër, lushime, kresore, në ato ditë t'ishme logaritë sa me qicaj, që t'ishme për shemull, ketë ka 250 gram, ku mi qua ato? Një përstanë, pa ato? Jo, kam një atrash, vada, një shokë dhe një hanë. Unë gëndë nëse është nëjë kështë që ka shumë apetit. Ti s'pas ka vada. Unë e jo. Ja pas ka hukë, para se të orë të. Jo, nuk ka shumë. A, sa shumë, okej. Edhe kjo salata me mishpule u bon si demodej, gjithka, gjithdo kënd që shkojnë nër salata pulës. U ish mundu më diçka ma ndryshe me këpur, dhe edhe sani që e kumë cek edhe ndarë katë natë, është hopla, që nuk e preferoj, asë nuk e ha kur, po e kam kërku, sa me kërku pjatën që me ditë mi dhoni një kritikë ose një lavdatë, ku e dhjënë. Po, nuk më ka pëlqy edhe mishi ka qenë shumë i thatë. Mu për vete salata më ka pëlqy se jënë fanë se salatav. Nashta o doshtë pak qësh e cak edhe basëria me ndo senet, po prapë se prapë atë shijen e mire ka posë. Te salata jënë mundu maksimum që më kohë i kujdeshën më në krypë, se ka njëherë do më thonë qatë shumë qesë krypë so që e të prej, edhe nuk e disha ahojnë gjelpë, ahojnë normalë. Edhe i kom qitë, do më dhëmë krypen, sa ma ka marrë menja, e kom përëvu pak, jo mundu më kënë i kujdeshër normal në pas të rëti. Marinimi mishit pulës, zakonisht bot me vajlëri dhe me veget, kërja kom hudhë vojnë dhe vegetën, ku anë një farë stresi se më smëndel shumë i gjelë, po masi u përgjit normal, e kom përëvu pak edhe kom di që ku t'i bjenë edhe hopla, ja hu pak atë shijen e gjellë. Vazhdoj pra me desertën, e? Pyqës desertën. Me shkallajnë desertën, me luka me... Me... Që, ne, si shkesh luka ma ke për su, po... Për po atë një qështë. Su, bashkoj e hujtë. Salata, unë e vetëm që e pash, përshemë, o desh me kom pjata ma e madhe dhe mund ta. Për shumë sosi veç, salata veç, mishi pulles veç. Po, nuk e ka qef edhe për shumë aji sosi prej këte salata në zeta e salata veçaj, ose dyshien kështu ta marrë. Si pas mendimi tem, ta është e... E dhe mund përqej, po veç të sosi e cika... Edhe sos pak... Shumë? Shumë pak. E kuron që sosire për shumë e merë sa dushë në të parë sosire në bukoj, sa dushë e konsumon edhe... Qa jo, vërejtja. Qyves? Më bëllqe edhe sosi. Edhe salata më përgjithsi. Pjata beste që kishë vyt me konë ma e madhe, po... Mijo. Të ushimit e shia më bëllqe. Unë e po thomë drejten, jo vesh këto si në garë, që e më dhoni i gjëkoj se në drejt edhe në punë edhe... Gjithë konë, se në i ma i mirë është përshemë si shep ose si kuzhinjer, që ki përgjithsi do të mi gjëku se në drejt. Se gjykon drejt, gabimi është shumë i madhë. Se që pëse gjykon drejt, është edhe për ato ma mirë, edhe për krejt është ma mirë. Se edhe në gabimi ku është. Po, e përmjështë
Unë shpesh më dollë, për shembull në restorane, kamarierat, unë ma shumë knash nga kur të më thojnë që s'është mirë diçka se kur është mirë. Se e mirë, domethënë, daj me thonë mirë, po naherë me thonë keq e di ku e pas nani gabim edhe e përmisoj. Qaj është seni ma i mirë, duhet me kuptu njerët, njerë e për gjithmonë. Njerë e për gjithmonë, duhet me kuptu që i duhet me gjiku sene drejt, edhe pse ta thot dikush, ato e kima dasha mirë që ta thot të aman. Si me si. Kështu pasi. Kjo është akullore, me drelza, me lajthi. Ose me lullë shtrydhë, më falë, se të rrëtë. Ska lidhe, une e kuptoj edhe ashtu dhe këto. Kolore çokoladës, me lajthi, me mjaltë, edhe me lullë shtrydhë. Kjo në kushte, në më thonë, normalin, ata është përfolim. Bodë në pjata petë matë modhe, si ma heje që diskutum. Duhet me pas arra, lajthia ma shumë, edhe... Më kurë ma gjonë pak, më pas hapsin edhe akullur e më pakre. Edhe mjallë ka? Po, edhe mjallë. Okay. Nëse nuk ka hanë, mujme të andrëm. Ja, jo, jo s'ka, veç po pësir, se pësha okay. Që po thonë edhe mjallë. Po, po, edhe mjallë. Unë e tregoha si filestar, është në regull, një kombinim i mirë, edhe normal këtu veç të kombinume, nuk ka të marru me diçka pis fillimit, për shemë, dreza e bleme, akulloria e bleme, këtu dhe më thonë kejtja. Po është problemi që është interesant, për shemë, me ndrejt gjve diçka. Po, po, e di. Na e di, na, për shemë, si kuzhinjer profesionist, ju i një tri, ju, është pak ma problem, për shemë, me bo një akullore vetë, është shumë e thjesht me bo, me servu. Se tashti a keni po në restorane senës që bohen vetë ju këtuja jo kua e maherëshme. Dhe përdo në si në Shqipëri që ka shumë restorane që janë hapë, i prodhojnë senet vetë, e prodhojnë vetë, e maranë vetë, edhe është bio. Qëtu dredhë zë e kom bu vetë, se të dojë e kom së tërpikë. E po atëre, atëre mirë ku ka puna. Tashti këtu... Tu provoj. Luk të bëj. Ma shumë ki dreza. Ja s'po marrit. Që tu ki ma shumë dreza se akullore. Po. Po tu na sa do dimër pak më ne mufto. Ne çotë çotë mirë ki. Tak shumë pi supën e shumë nxeh. Jo, së të mba në zetë dhe kjo aftop, s'ke shmo heq. Po tani ke salotan ves? Po në fond. Nëse në ka qëllu pak aja të njërë, ati... Në kena vlej, që të qëtërajt mu, në djegi supën. Kjo ma shumë faktikisht shumë verës, ku më kujtu pak verën, që anë të qia të janë, dashën të më atë shakon dhejtë. Po. Kombinimi mirë është, drejzë mjohë të adha. Kombinimi italianë. Po. Ma ka një francesë nuk e këmë shqitë. Besë. Po, është... Për mundë. E ke kombinu mirë, nuk është keq, po veç që drezat e dajta, po. Okej. Okay. Jënë originale, pa vëzlesi. Në mundu me këtë sarat tona. Në vëllipjet nështë janë shpis? Nuk e di në këtë qyshe i pa të thëj, po dek, se i kësha vëllë. Këtu veget diçka s'ke përdori, jo. Ja. O ma lejthia të zgjat të aldo, ma. Pa? Lejthia të, o konë qëkullat me t'ka gjyshe e ka ungrë, e fjetë i galion. Po që ato t'a së këtë jam i veta, jo. Hoj, hoj, se për bëjnë, hoj, se lejthia të gjenja, më bëve zves. Mishe gjemi. E ta marë punë, ashtu. Në këna bo një farë si a i gore, unë për shemë këna diskutu që aty në TikTok like, edhe unë këmë thonë vegetën, në përëndem e përdorin shumë pak. Edhe që tashti që nja 2 mujën ato hongër me qatë punën e vegetës, ka do një kuzhinjera i thot duhet me përdorë, unë e zdoat e si sene. Sa po thoma i këzit vegetë. Pse nuk e përdorin përëndem që është vegetën? Vegetas përdorët, në perime, për shemë, e kryp edhe biber. Po. Nikë është përdorë biber të bardhë. Se dhja këni po është biber pashe i bardhë, mësë një agumë gjyre. Po vegeta ato perimet vetë janë vegetë. Edhe është e domshme, atje se përdorë kërkon, dhe më thonë Gjermani, në Itali, shumë nësë kompo që i përdorin. Se kom punu në kuzhinë italiane dhe të Gjerman, ata se përdorin. Na në Kosovë, si cëllit sen veget? Pësë mojnë pa veget, pa di halë. Pasullit veget, gulashën të veget, supës veget, salatës ma ju. Ja, veget, si u qitë veç me halë qatë nëse. Si fanta, i në bo fanta, për shabë mas një koktel nuk bohet.
Pra asë njëtë është dhe vegeta. Zdo lëngë bëvakia përzijet, me pua kollë, me petë, kam dasë përzijet. Ka të në qatë përzijet. Në gjithjet. Në zbulojnë telefonë. Se dinë. E provojnë, në garkë. Nuk e vëndë përqenë shumë. Më në që përdi këto. Po? Nuk e vëndë përqenë shumë. Nuk e vëndë qëmimja? Ani për duka me më rëkretë. Sa atë mund është për në stanë. O, ju s'pe përqenë të qa? E dhe drezat ku kanë të zënë. Po dhe ta shikë mu. Në që me e këtë verë. A i ke bët ditesh? Po, me se i kina bu automatik, i kina nërë ditë të njërë. Si të thonë, vetë lipi në një për. Uj, së përpesh e ti që ju duja, o? Pina, pina. Ha? Pa e kërë. Gjatë ushimit nuk e përdori ujin. Në është kemi masit a kërë ushimit. Sa? Është mirë mos me përdor ujin gjatë ushqimit, që unë e pi shumë ujë, ku të unë e ma shumë mirë. Qështu, që të unë e ta me të njime. Jo, unë e që e këmë për cilë, më shamëll, epizodat e kaluna, një unë e pi kush njerëve, bile ku në Laurenti, e tjoli, edhe i se cilën kësi i marrë ka përdor këtë pakuj për shkat mi abdi, mi u hek shia e ma për parëshme, që kështë ka dhe gajta shumë për farës dhe së të njërë. Se ka pas vesh për mi provu shijet, a më kështu normal gjatë u shijet? Të dhe, s'po kena që kam mi provu këtë përzime, bashkë. A, ne, a, po, vizhme. Këto dhe njëtë, po, janë dreza, ma shumë po, unë të regova ma shumë po dëmina në dreza. Të ashti, unë të regova si filles të arë, mirë është. Kjo dhe paska në shneshme, drejës po, të deserti, mirë, unë gjithka që është amel edu, po prapo konë dishka shumë e thjesht, akullore dëbleme në market, lulleshtrydhët janë kanë qenë taze të mira, lajthijat, arrat, mjaltat, ose shia në kanë pëlqy, përveç akullores nëse e kish gatu vetë. Sa i përket të mbëlsirës, akullore, që e blina market, e s'jelim, ja që si ndo drejtëza me sopat mdoja krenar, se nuk i ke prej, se nuk më isham i hongër lirëshëm, edhe të akulluria së nuk ka pëlqy shia mjaltës. Ku ardhëm të deserti, nuk do është ami hi me gatu me bruma, me që që në mësu, do më thonë krejt komplet me qitë brume, mille, mi ikë pak asaj situatës, do më thonë, desertit millit. Edhe mora akullore, thashtë ta bëj me lulleshtrydhe, me mjaltë edhe me lejthia. Për shkak që me dojë sa ma mje. Që të ma dojë dhe në mështu dhe në pakle? Se për të s'po feni huj. Dhe t'ja provën edhe një hershien. Mjena, është fajnë gjevet. Ushimi ma i preferun. I mësaferve... I mësaferve, ose në përgjësia. Ta shkone fundin... A ushime tradicionale, më shumë a moderne. Ma heret. Tregohet që kom përvoj dikon gjatë, 35 vjetë, në vjën pak. Edhe pishkin se kemi pas në Kosovë, për shemë kemi pas trofta pak, shumë pak. Ta është i kam fillu pishki për dorët shumë. Po në kone fundit kam fillu edhe tradicionale. Njerëzit të më thonë po këthejen si vesha, a ke po pikëthejen, po pikëthejen për jasaj mërshme. Ose si një kërë, për shemë, i altajma që shqitë, në të më thonë një vjetër, e ka atë lirën e vetë, edhe ushimi tradicional e ka lirën e vetë. Po na, aty ku punoj une, kemi edhe tradicionale edhe moderne. Tu fillu pi mishit, tokës, në të më thonë, pe edhe senet e deti, tradicionale, gjithpa. Kështu që, mune me vizitu, ku doni, restoran Planeti në Gjilan, edhe keni me shiku edhe ushimit e mija, edhe me pa qësh... Në pjo pëlqena jo. Qësa vjetë do më thonë, në planetë, në restoranë? Për një dion që... Ka 20 vjetë, po atë. Po, a? 20 vjetë, po një 50 vjetë, po. Po me vetë që 5 vjetë jam të të të. Jo? Ti pas ke gjiru atë? Po, në herë, po. Po, a? Ja, po pëse për mamë me gjiru, se. Ajë, të s'ka lidhje.
Jo, shau në kalzën e nëjë sanë tash, jo, a kësha kini vendos me përgatit, a dërëmi në kalzu, a dërëmi mojtë sekret. Mojtë sekret, më mjën. Ti sekret. Edhe në po. Edhe në po. Tja me dy shjallë nuk më vendos bash qka? Basë jo, thajnë në diktok të e minë zgjatë në nëjë sanë. Vishë për zgjatë në nëjë sanë që për përgatit dhe dhajë, mas nëjë. Ja, ja, kërë nashtë nuk është letë për shembull më ballafaqu me për shembull me juve pa përvojë me profesionista është pak më problem se do normal. Normal. Me asi, po unë më shumë kom pas qef me marr pjesë, më thonë me diskutu dhe fushime, më tregu diçka, me mësu dhe nga diçka të rejë. Edhe me pasa sa keni vullnet për shembull për me përgatit edhe që shpërgatit me që për ato. Kështu që unë e kryu ata në YouTube, e gati një shaka e prata jo. E gati shaka e prata jo. Da se i ta. Gati jo ka rrët, mi shku t'ju vjetë. Da pas e të mi kritikua jo. Në qika. Ta shumë e. Ashti vina gjuna. Unë e tregova në mënyrë me profesionale që tërsenë, po përshemull si fillestar, dikush në është të skapon u kolla asë se din në pjatën, qëfar pjatën me sërgun. Që e cikët e që është a pjatës, të një vëvesh me nga tregu shia është, se për pjatë tani aty. Për shia nuk është probleme, shumë. Sigurisht që unë e tregova, kom qef mi gjyku drejtë senet, se një profesionist që i punon dikon, përshemull që jo lehejt një firë, mos në diqka duhet të mën mi gjyku që është. Është shumë gabimi më i madh bon që si gjykon sa në drejtë. Ama të në shqiptor do pak një keqe që në shumë sana kthejnë anë personale. Po, më njerë, me bo me me thonë diçka që i ke bo keq, më njën dy mujë ka me të hangër me s'ju. Në atë aspektin është shumë problem. Po të më kohaj natin, për gjithë si shqiptor dhe ka qëtë problem, që do sanë që dhe kritikë personale. Për shembull, për ndem, thotë që gjë more, thotë më njëherë gabimi. Si të shuhin që përbën këtë takë, thotë, neve na vjen kesh me thonë dikujna, adin hajtë se gjuna, hajtë kështu, amo, gabim është e. Po, mirë është që për shembull, odë një ku për një fotograf vjetër, batëra dhe tema dhe të vetë për fotët. I thonë, se më thonë, më tha filoni kesh, ose më tha mirë. Dhe këto nëre duhesh me ditë dhe këshilën e kritikën pikuj pimera, po, të e ki bo valla keq ose e ki bo mirë, sa dhe mirë, sa dhe ata është mund më punë e dëmshme, se ti mësu është va mirë, mirë. Onështë interesant për shemë, ka njerëz edhe që s'kam punu në kuzhinë, ka femna të reja, vajza të reja, më të më thonë, edhe që të habitin, të i bojnë të ushime, të pjata që jetë, edhe në thukë i pas ka një 15 vjetë për vojë, se onështë marak, ka marak, shuin tash që janë rritët sociale, kirecita, kisene, mjetet janë krejta, veç a donë. A do në me përgadit diçka se tashtë, ja tashtë, ja kur. Në do në me përgadit të amon profesionat. Të vetë me vetë një ajna qatë. Jo, për shdo së në shkojnë në marat. Në ta shohën, tashtë. Në ajna qatë që e ka fujtë, pas të vetë me vetë, jo të. Halin të të pas buduara. Në po, dhe si ditë. Jo, si ditë ta e përgaditin, s'ko lidje, adhen, si të habitin. Edhe në pyjti tash për dojtë dhe mjë është taksitë, pëse dojë thonë Gjilan, do Gjilan? Shëzullin, unë i thëmë Gjilan. Ka njerë i thëmë Gjilan, ka qështë të më vingë gujë. Po dhe se dojë thonë Gjilan, do thonë njës duhet me thonë Gjilan, thonë Gjilan. Unë së ti që kom shok të atë jetë, se kom asishtë, më stabitmi se tash ti, anë shtë rasti për shemë, si të ditë shpibronës, që do Gjilan është, si të kota vestë dhe Gjilanit. Ko kamenice, ko në tonë dëfarkatune, janë atje që si apke një zonë, kore dhe do më thonë e përdurin Gjilan, ata se dina që shmi thonë. E ata qytetartë, e dionë e thë i thujnë Gjilan, që janë aty. Gjilan. Në dokumenta Gjilan? Normal Gjilan. Në dokumenta, se me konë me shkru Gjilan. Masi ke Gjilan, ato bu në pyjtje, sa dy më kara shpesh, mi në një për që atë arsia. Po, shpesh e diskutojnë që të sen, po... Si në kohën, po përdu edhe shkoj ka e ta ideali, fotografe, e në shani unë e Gjilan tjetër Gjilan. Ama që aty, si më thonë duke, e përdu në dëqanë, unë Gjilan tjetër Gjilan, për që atë arsia. Ata në ki kolegë, punën me ta, sigurisht, no? Në abjen ka e me fotografe, po.
Ardian do bovan, ashtu gjën këta shkenda do bovan. Mos gabov se Ardian, mos e kam qetu se mi ka qetu do fat Afrika bon fat atë planetin. Kof çaj. Çaj do të më thon. Ok, pra, mas e edhe më dhe më përfundim. Pa. Për të pjata por, s'kisha pos që me gjyku se për një me më pëlqej, edhe shijet kënë të mira. Të pjata dytë më pëlqej, po mjalti, nuk është në shijet i mija. Edhe të kisha thonë që lullë është 30 me i prej ma dvogla, së shumë këgja, co pa të mdoja. Po më përgjësi i mi. Po me i pas të prej pa ma dvogla. Po jo, nështë i të janë taman po pjata e vogli. Po dhe të ta që s'gjanojmë, am disë banesë, zvogljohë këtë pavës vese. Në shko mirë. Po, po, falim deshë. Po, përgjithsi ke shumë mirë, këmë shumë dhurt. Falim deshë. Më salata më pëlqej, po vetëm pavlohu, a? Jo, shmangë. A shmangë? Jo, shmangë, popla, falim. Popla, nuk më pëlqen. Së në përgjithsi salata, po. Pa të dhe krypta, ma nëjse, për shijet e mija. E të kjo, gjithka ke mirë. Okej. Kuku Basria. Në tregova në mënyrën profesionale, jena zero. Po, edhe salatat e veç kombinimi, për shembull me konsi cila me kon veç, sosin me pas veç, ajo servimi, dhe më thonë edhe pjata me kon ma modhe. Nuk është normal ta mund që shduhet, po shijen mirë dhe i dikon, përveç që servimi në pjatë edhe me kondame veqës ato. Të kjo të reguva dhe në fillim shumë këtë dominant dreza, dhe më thonë, unë e saj hangra një 4-5 so, pa halak oksha, një kukull e vogël akullore. Dhe më thonë, kjo duhet pak fruta me një kukull akullore edhe pak ma, në shta ish ardhë ma mija. Tjetër unë nuk më shumë shtu. Kështu që si fillestar, mirë. Mirë është. Faleminderit shumë. Pra tash vazhdojmë të këto tjera të ju të ti pasre. Ta shojmë shumë nga përgatitni. A ju... Tonë mas mëronë. Jo, unë në gjyko. Unë në gjyko. Pra faleminderit që ketë. Tash vijeve të ju. Faleminderit dhe të tjetë. Që në ke pritë. Edhe u knaqëm bashkë. Natën e mirë, faleminderit miqtë. Natën e mirë, shihemi.